të ndëruar shikues së përsëri së bashku drejt për drejt nga pallati i sportit Çazim Dervishi i Shkodrës në transmetimin e ndeshjes së voleybollit për meshkuj Vllaznia dhe Partizani. Një pasdite e tëra për voleybollin këtu në qytetin e Shkodrës, ku dy ekipet e Partizanit, femra dhe meshkuj, janë mysafir në kuadrin e javës së katërt të Superligës së voleybollit për meshkuj. Pak më herët ishim së bashku në transmetimin drejt për drejt nga Veriu Sport të emocioneve të ndeshjes së voleybollit për femra Vllaznia dhe Partizani, takimi i cili u mbyll me fitoren e skuadrës mysafir me rezultatin 0-3. Partizani fitoi setin e parë 25-15, të dytën 25-17 dhe të tretën 25-21 dhe për një orë e rreth 13 minuta mbylli gjithçka me fitore me rezultatin 3-0. Tashmë Veriu Sport ju sjell përsëri emocionet e drejtë për drejta të sfidës më të rëndësishme të javës së katërt të Superligës së voleybollit për meshkuj, në mes Vllaznisë Vendase dhe Partizanit mysafir. Vllaznisë Kuçibluçe drejtohet nga trajneri i saj Artan Kalaja dhe kolegu i tij Ermal Kraja, ndërkohë që në krahun tjetër është Partizani me drejtues trajnerin e famshëm, mund themi superkampionin e disa viteve me disa skuadra, Yuri Tomorrin, dhe kolegun e tij Elton Tukseferi, mjek i Vllaznisë. Mjeku sportiv është Arben Mloja, ndërkohë që në krahun tjetër është Paldita Kalaj. Takimin do ta gjykojë si arbitër i Kullës Enea Dusha, ndërkohë që arbitër i parketit është Roland Mujo. Partizani vjen pa asnjë humje në tre javët e para të kampionatit, ndërkohë që Vllaznia ka fituar dy ndeshje, ndeshjen e parë në Korç përballë Skënderbeut dhe ndeshjen e dytë në Shkodër përballë Studentit. Është mundur në shijak nga ekipi i Erzenit. Unjohen me përbërë të skuadrën, Vllaznia do të luaj në këtë ndeshje me Gledis Loshin, Claudio Preken, kanadezin që debuton sot në këtë ndeshje për herë të parë, Roz Andrejs Dube, Mario Lukajn, Endri Jukni, Visar Dheshi, Gentian Curaj, Ardit Taflaj, Fation Cekini, Gilman Talani, Nikolin Qafarena, kapiteni skuadrës, Gersi Jusa, Ditmir Rashketa dhe Enit Daniku. Ndërkohë që Partizani ka këtë përbërje, Klajdi Mejaj, Ergin Bacova, Moarem Deliu, Francisco Sores, Brazilian, Leonardo Almeida, po nga Brazili, përvijuar me Bledi Rama, Welsi Shlaku, Gjoj Osmani, Gjenglant Muqa, Giulio Elezi, Claudian Kasa, kapiteni i skuadrës, Osman Çepa, Klajdi Hoxha dhe Rauf Sablici. Gjyqtari i Kullës Enea Dusha është gati për të vërshëllyer startin e kësaj ndeshje që është shumë e mirëpritur në Superligën e voleybollit për meshkuj. Tifozëria shkodrane dhe po aq stafi teknik i Vllaznisë është në pritje dhe interesuar të shikoj debutimin e voleybollistit nga Kanadaja Ross Dube, që është me numrin 3 në krahun e majtë të ekranit tuaj. Dhe të nderuar shikues, tjetër homazh për ish voleybollistin dhe ish trajnerin e minjor të Vllaznisë Adrian Mikopula. Ashtu si se dhe ndeshja femrave Vllaznia Partizani nisi me një minut heshtje për nderit e kësaj figure, edhe meshkujt dy skuadrat Vllaznia dhe Partizani si dhe tifozëria e panishme e nderuan me një minut heshtje këtë figurë që është ndarë nga jeta
të pak ditë më parë në moshën 60 vjeçare, duke qenë pas një karrierë mjaft e mirë sportive, si kampion i Vllaznisë dhe më pas si trajner për femra dhe meshkuj. I kthehemi në fushën e lojës dhe Partizani e nisë me pikë sulmi i parë. Edhe pse ka dalë jashtë vive kufizuese, e shprekur nga bloku i Vllaznisë, 0-1 rezultati. Në favor të Partizanit. Në shërbim është Deliu për Partizanin. Çafarena, Çekini për kapitenin Shkodran, që barazon rezultatin. Shtatlarti i Vllaznisë, kapiteni Nikolin Çafarena e rikthen pikën dhe barazimin Vllaznisë. 1-1. Nikolin Çafarena në shërbim për Vllaznin, shërbim me kërcim i fort, i shërbim dhe Partizani kona përgjigjet duke rëshitur topin në blokun kuqe blu dhe rimer kryesimin. Topi për ekipin e Partizanit që kryeson në 2-1. Në shërbim është braziliani Francisco Suarez. Ka gabuar jashtë vive kufizuese. Barazim 2-2. Ardi Tafaj në shërbim për ekipin e Vllaznisë që është në krahun e majtë të ekranit tuaj. Tafaj ka lënë shërbimin. Partizani në aksion. Gabon përsëri Partizani tashmë me brazilianin tjetër Leonardo Almeida. Merë kryeshtimin Vllaznia 3-2 në shërbim Ardi Taflaj. Taflaj kalon shërbimin dhe me sakrificë Partizani e mban në loj. Çekini për Talanin. 4-1 për Vllaznin, 4-2. Vllaznia po luan në këtë set të parë me kapitenin Çafarena, me Taflajn, Çekinin, kanadezin Ross, Talanin dhe Rashketin. Të rrisin në shërbim Ardi Taflaj për Vllaznin. Partizani rikthen pikën me numrin 17 Raul Sablici. Në ratë Partizani janë 3-4 të huaj, 4 berje të ekipit Kuç. Ndërkohë që Vllaznia ka vetëm një, atë që ka ardhur 3 ditë më parë në këtë moment që ka shutuar është pikërisht hungarezi Ros Andrej Dube. Është testi i parë për Vllaznin dhe ky top i fituar në rrjet dha sinjale pozitive për kanadezin e Vllaznisë. Ka gabuar Talani. Nga 5-3 për Vllaznin shkon në 5-4. Osman Çepa për Partizanin në shërbim. Janë dy skuadrat që një farë mënyrë ashtu se si që i theksuam edhe me femrat, kanë uniforma pak a shumë të njëjta. Është blokuar në rrjet hungarezi, topi ka kaluar paksa, kanadezi paksa jarvjeve kufizuese, pikë për Partizanin, barazim 5-5. Përsëri është Çepa, Osman Çepa në shërbim për Partizanin. Shërbim me kërcim i tij, fort i shërbim dhe nuk arrit të mbahet në lojë nga kapiteni tjetër, kapiteni Vllaznisë Çafarena. Pra që stam kanë uniforma pak a shumë të njëjta Partizani dhe Vllaznia, ashtu si që shfaqe edhe në ballafaqimin e femrave. Por duke qenë se rrjeta është mes në një farë mënyrë nuk ka shumë problem, por nuk është shumë normale se deri diku uniformat janë të njëjta në dekor. Sikur të ishte një ndeshje basketbolli, mot ishte shumë e vështirë për të dalluar lojtarët në fushë.
Por duke qenë se është ndeshje voleybolli dhe rjeta është në mes që i ndan. Është me pak a shumë me dallueshme vazhdimi është ekrani i majtë, ekrani i tuaj Partizani me të djathtin që kryeson në këtë moment të 7-5, çepa përsëri në çrbim për Partizanin. 3 Çaf Arena, topin e parë Çekini për voleybolistin nga Kanadaja, përsëri Partizani me ngjecje. Dallon një zbrastir, një poshatisje në zonën e vllaznis. Atje dërgon topin Partizani dhe 8-5 për Partizani. Pushim i kërkuar nga tekniku i vllaznis Artan Kalaja, cili së bashku me kolegun e tij Ermal Kraja për japin udhëzimet e skuadrës Kuçi Blu për të eliminuar defektet të shfaqura për momentin kur Partizani ullhes me shifrat 8-5 të njëtë në gjemë në kraun tjetër dhe Ylli Domori dhe kolegu i ti Elton Tukseferi. Jemi në setin e partë të ndeshjes, ta kemi ka filluar rrethorës se 18:10 minuta kanë kaluar rreth 10 minuta ndeshje dhe 8-5 për Partizanin me shërbim Osman Çepa për Partizanin. I gabuar, shumë i gabuar kjo shërbim i Çepës, kërkon falje kolegëve të tij. Ka shpërdoruar të aksion të tyre 6-8, 2 pikë diferencë në favor të Partizanit. Dube voleybollisti nga Kanadaja, vllaznia arrin ta shfrytëzojë këtë moment. Shikojmë voleybollistin kanadez Dube numër 3, se duket se merr kërkon të marr rolin e një moralisti në skuadrë, pra duke kontaktuar me të gjithë, duke mbajtur moralin, organizimin, e duke se shumë shpejt është përfshirë me situatën në skuadrë. Ka gabuar braziliani Leonardo Cardoso. Në rrim të vllaznia largohet Jukni, rikthehet në formacion Taflaj, në shërbim Ditmir Rashketa, numri 18 i vllaznis. Talani ka pje top me vëshërsi dhe Çaf Arena. Tre lutarët e Partizanit në blok, i blok tresh për bal Çaf Arena. Duke se tekniku i Partizanit Ylli Domori ka udhëzuar skuadrën që të mbulohet me repësi të mos të johet shutimi i Çaf Arenës. Ne ka tre lutarë në blok, Çaf Arena, Çekini për sri për Çaf Arenën që këtë rallë sfidon blokun dysh të Partizanit dhe shënon pikën e 8-10 të Partizanit. Fation Çekini në shërbim për Vazni. Shumë i fort ky shërtimi i Osman Çepe se Partizanit, një majtë e tij që nuk u prek nga askush në gjysmë fushën Kuçi Blu. 11 Partizani, 8 Vaznia. Duke se do kemi një rivalitet në këtë ndeshje. Arena sa rinë të kapë që duhet topin e parë 12-8. Partizani në shërbim Deliu për skuadrën mysafire. Ka gabuar, ka kërkuar një top me ngjecje, nuk arrin qëllimit.
Topi përfundon jashtë vjeve kufizuese. 9 Vaznia, 12 Partizani, kapiteni Nikolin Çafarena në shërbim për Vaznin. I fort që shërbimi në Çafarenës. Dhe spektakel i blokut Tafla Italani. Sen shotimin e Partizanit në blok dhe ngushtohet në 10 në 12 rezultati në favor të Partizanit. Çafarena përsëri në shërbim për skuadrën e Kuqe. Ja dhe shërbimi i tij. Por ka për të skuadra Kuqe se nuk fal. Nuk fal braziliani Francisco Souza. Shënon me mjaft mirë Souza dhe direkt në shërbim për Partizanin. 10 Vaznia, 13 Partizani. Kujtojmë që jemi drejt për së drejti me portalin Veriu Sport në këtë transmitim nga pallati i sportit Qazim Dervishi i Shkodrës. Kanadezi Dube ka fërkuar topin tek voleybollistët e Partizanit dhe ka fituar pikën e 11 për Vaznin dhe 13 të Partizanit. Adit Tafaj në shërbim për Vaznin. Tafaj kalon topin. Qepa! Nuk lejon që kini ngecjen atje. Kalani! E bloku i dupe me, me rashketin. Nuk kongludon me sukses. E preken topin, për top, aji përfundon jashtë vjeve kufizuese, 11-14 për Partizanin. Sablisi në shërbim për ekipin e Partizanit. Çafarena ka bërë mirë topin, dobe i fort këtë top i ti. Çepa, gabon. Gabon Osman Çepa i Partizanit. Pikër Vaznin. Kalani. Kalon shërbime për Vaznin. Triumfon atje në blok të Leonardo Cardozo. 15 Partizani, 12 Vaznia. Osman Çepa, voleybollisti i Partizanit në shërbim. Jukni ka pjatë mirë topin e parë dhe tenton gjecin Rashketa. Çekini Jukni për Dube, për sri topi shkën për Dube që blokohet në rjetë. Po përshkoj për te. A i vëdit i fort për bloku i Partizanit i të reguaj suksesën. Tjetër shërbimi Osman Çepes e Partizanit, në cili shuhet për këto shërbimet forta. Çekini për rashketen dhe bloku, bloku Partizanit. Një fëmijë funksionon Leonardo dhe Shullaku. 17-12 Osman Çepa i Partizanit vazhdon të ekzekutoj me cilësi shërbimit. Në rrim të Vaznia, Lugaj dhe Dhoshin Loj largohen Çekini dhe Kanadezit Dube. Jo, nuk është Dube, është Talani. Çekini dhe Talani në lënë fushën e lojës.
Loshi dhe Lugaj në fush. Shepa. Jukri ka mirë topin e parë Loshi për Lugaj, përsëri Lugaj, Rashketa për Dube. Kalon topi Ardhjeve kufizuese. Të dhohet avantazhi. Të dhohet avantazhi i Partizanit në 12 me 18 pushim i kërkuar përsëri nga trajneri i Vas Dis Artan Kalaja. Një set i dyluftuar, i nisur mirë nga ekipi i Vaznis. Por Partizani tashmë ka marrë frenat e lojës, shikojmë teknikun Ylli Tomori së bashku me stafin e tij, kolegun Elton Tokseferi dhe mjekën sportive Palvita Kallaj që orientojnë skuadrën, ndërkohë në krahun tjetër është trajneri i parë Artan Kalaja, kolegu i tij Ermal Kraja dhe mjeku sportiv Arbin Mlloja që përfundojnë pushimin. Vaznia kthehet në fushë para me ide ndoshta për të ndryshuar diçka për mirë në fushën e lojës për momentet në vazhdim. Osman Çepa për Partizanin vazhdon të jetë në shërbim. Dube ka topin e parë, Dhoshi për Lugaj. Partizani shumë i fort shotimi i Leonardo Cardozës, brazilianit që nuk i jep mundësi Vaznis ta proponoj topin. 12 Vaznia, 19 Partizani. Çepa përsëri në shërbim për Partizanin. Dozohet Çepa. Dozohet Çepa në vjoshmërinë e shërbimeve pozitive. Topi për Vaznin në shërbim është kanadezi Ros Andrej Dube. Gambon në shërbim. Topi të fëndon një është gjithë e kofizuse. 13 Vaznia, 20 Partizani. Shërbimi për skuadrën me Safirën. Jukni, Dhoshi, për duve nga vija 2. Të fau të Partizani, për shëllën arbitra, topi për Vaznin. Dhe pik në rim të Vaznia largohet i Jukni në lojë taflaj. 14 me 20 rezultati për skuadrën e Partizanit. Gjithmir Rashketa në shërbim për Vaznin. Shënën në të uaj si shlaku. Uaj si shlaku për Partizanin. Shënën dhe merë shërbimin ta ekzekutoj a i personalisht. 14-21 për Partizani. Laku Gabon Jep Vaznin. Vaznin spikin e radhës 15-21. Mario Lugaj në shërbim për Vaznin. Një nga tretë e talentuar të skuadrës Kuqe Blu, që po aktivizohet me sukses nga tekniku Kalaja. Shërbimi bukur i tij. Ka fitimi Çafarena. Ka fituar dy luftimin. Paragimi nga kampi i Partizanit, po gjyqtari kullës Enea Dusha. Është i mendimit se topi është për Vaznin. Dhe pika për Vaznin. 16-21 kërkon pushim trajneri i Partizanit Ylli Tomori.
pas kësaj lëvizje pozitive të vëznis. Vëznia në këtë momente po luan në fush me kapitenin Qafarajna, Tafen, Loshin, Juknin, Kanadezin, Dube dhe Lugajn, në kohë që të gatshin, janë Cekini, Talani dhe Shi. Preka, Doniku. Partizani në këtë aksion, Gabon. Gabon, numri 5, Braziliani Francisco Suoza. 17 vaznia, 21 partizani në rrimë të vaznia. Do t'jenë në lojë Talani. Talani që tërgohet nga fusha Bledis Loshi. Talani në vijën e parë. Gilman Talani. Shërbimi për Mario Lugajn. Fort për shërbimi vaznis. Dhe kombinimi dysh i Deliut me Sablishin. Je pikën e radhës partizani, dërgohet Lugaj që kini në fush të këvaznia. Deliu, shërbimi për partizanin. Deliu në shërbim për skuadrën me Safire. Taflaj, Çekini për Talanin, rezulton me sukses kjo kombinim. Vaznia nis dhe shkurton diferencën, por gjithjesht Partizanin në avantaj për 4 pikesh. 22-18 për Partizanin. Shërbimi për kapitenin Qafarena të Vaznis. Partizanin në këtë sulm. Një majt e cepes përfundon në zonën e zbrazët të Vaznis. Dhe pika 23 për skuadën Mike, edhe 2 pike ndajnë Partizanin nga fitimi këtë seti. Braziliani Francisco Suoza ka shërbimin e radhës për Partizanin. Shërbim i gabuar. Vaznia shënon pikën e 19. Në rrimë të këvaznia, lërgohet Jukri në lojë dhe Rashketa. Shërbimi për Ardit Taflajn për në gjyrat ku që blu. Se në blok i vaznis për sritën ton Partizani, që Farina kap një atë mirë topin e parë. Blokohet Talani. Pika 24 për Partizanin dhe një pikë ndanë Partizani nga fitoria e setit të parë. 19 vaznia, 24 Partizani. Në shërbim është Sablici. Raul Sablici për Partizani, një majt e ti. Ka për dobe. Është aji që topë vazhdojnë tjetë loj. Përsi Partizani. Dhe mbyllë. Faul, faul për Partizani. Primarje për Vazni. Faul për Partizanin dhe pika 20 për ngjyrat kuqe blu. 24 ka Partizani. Talani në shërbim për Vaznin. Moment delikat, duhet kaluar topi me sukses. Ashtu bën Talani, Partizani në aksion. Dhe mbyll Partizani 25-20. Njështë 25-20 fiton Partizani setin e parë. Fuj se në
në harkun kohor të 30 minutave. Da nis me fitore të setit parë. Kjo ndeshje Vaznia Partizani në voleybol për meshkuj, java e 4 të kategorisë superiore. Të shikojmë Eturin në vazhdim. Ne do të përpiqim të jemi drejt për së drejti. Edhe në setet e tjerë për të pritur fituesin e kësaj ndeshje dhe për të informuar ndjekësit tanë të shumtë që janë të interesuar ta ndjekën live të ndeshje ku Veriu Sport po ja plotëson kërkesat ashtu si që transmitoj drejt për drejt në orën 16 sfidën Vaznia Partizani në voleybol për femra ku skuadra me Safire fitoj me rezultatin 3-0 me pike barazhe 25-15, 25-17 dhe 25-21 në harkun kohorti 1 ore e 12 minutash. Tashmë jemi drejt për drejt me sfidën e voleybollit të Superligës së meshkujve. Vaznia Partizani ka përfunduar seti i parë 25-20 për ekipin e Partizanit në harkun kohort të 30 minutave. Partizani finalisti i kampionatit vitin e kaluar në finale me Tiranën. Një ndeshje që paraqet interes për shumë shikues dhe mos tifozeria shkodane që është jashtë Shqipërie, kujtojmë një prej tyre që edhe po uragon gjatë ndeshjes, si që është Kristan Basi, i njohur nga tifozeria shkodane jashtë Shqipërie, por shikojmë që edhe Anton Qafarena, voleybollisti shkodran, 2-0-5 i gjatë, voleybollisti më i talentuar e Shqipërisë që luan në Arabin Saudite për momentin, po e ndjek det përse drejti dhe bën tifa për Vaznin duke i dhënë moral kolegëve të tij të skuadrës ku ai ka luajtur dhe ka dalë si voleybollist, me së cilëve është edhe i vëllai i tij, kapiteni aktual i Vaznis, Nikolin Qafarena. Fillon seti i dytë. Leti zgjohet shërbimi i tij. Faull tek Partizani, fillon me pikë. Me pikë të Vaznis. 1-0 Vlloshi shënon drejt për drejt nga shërbimi. Edhe seti i parë nisi me pikën e Çekinit, me sa kujtojmë, por nuk përfundoi mirë se fitoi Partizani setin e parë 25-20. Dhe Vlloshi në shërbim. Pika dytë për Vaznin. Ishte Tanani që shënoi. Do të zgjohet përsëri në shërbim. Numri 1 i Vaznis Vlloshi shërbim me kërcim në gabon. Gabon ku nuk duhet të gabonte në fakt. Një 2-1 për Vaznin. Në shërbim është Deliu. Qafarena, Vlloshi, Kalani, blok tërësh i Partizanit të suksesin. Pra, shikojmë që tekniku i Lidomori i Partizanit ka orientuar skuadrën se ketë bloku me tre forca që po rezulton i suksesshëm. Deliu përsëri në shërbim. Te Jugni, Qafarena ngjesh e tij. Dhe shkarkon Qepa. Qepa i Partizanit shënon pikën e tretë, duke kaluar në avantazh Partizanin 3-2.
Veliu në shërbim. Dobe. Vaznia humbet shansin të barazojë rezultatin. Të fillon mundësi Partizani ta thellojë atë në 4-2. Si Deliu, Dobe, Loshi për Çafarinën, që është për them me këte guditje. Për plot sukses, funksionoi mirë kombinimi Loshi Çafarena. Dhe vetë kapiteni Nikolin Çafarena ekzekuton të shërbim me kërcim. Ndonë se me veshësi kalon rjetën dhe gabon. Gabon Partizani. Ka pretendime Partizani, por historia nuk është e mendimit për reagimet e Partizanit. Barazim 4-4. Çafarena. Bukur shërbimi i tij. Loshi ka topin e parë, Dube për Çafarenën nga dia 2 dhe përsëri pik. Them bloku, bloku i Partizanit, por pik për Vaznin. 5-4. Shërishmi në shërbim, shtatlarti, kapiteni i Shkodran, Nikolin Çafarena. Opera, Gabon Peral. Gabon Çafarena, topi për Partizanin, barazim në shifra 5-5. Jemi në setin e dytë të ndeshjes, ndërkohë që i pari është fituar nga Partizani 25-20. Dobe ka topin e pramja të mirë dhe vetas në i kërkon të kaloj topin për sëri, Loshi për Doben dhe e ka rëshitur të këmuri. Për nuk shotoj fort, për përdori intuitin, teknikin dhe e përplasit topin në blokën e Partizanit dhe fitoj pikën e 6 për Vaznin. Ndaj 5 të Partizanit. Ardit Tafaj në shërbim për Vaznin. Loshi për Talanin. Bukur, bukur. Ka kaluar topi, por lejon gustarit të vazhdoj. Çafarena, Loshi për Talanin. Thën bloku i Leonardo Cardosos, por pikë për Vaznin, 7-5. Komandon Vaznia në këtë set të dytë. Ardit Tafa në shërbim për skuadrën Kuqi Blu. Cardoso, dhe Tafla, Talani, shënon pikën e radhës 8-5 për Vaznin. Tafaj përsëri në shërbim për Vaznin. Pushimi kërkuar nga tekniku i Partizanit, Ylli Tomori. Pra të ndëruar shikues, që po na ndiqni drejt për drejt në këtë transmetim të Vriu Sport, të shikojmë një set të dytë ndryshe nga ai i pari, ku dominoi më tepër nga Partizani, i cili fitoi me shifrat 25-20. Ky set i dytë është nën komandën e Vaznis, e cila kryeson në këtë moment 8-5. Vaznia kërkon të baraspërshoj shifrat dhe të rihap takimin. Ardit Tafaj në shërbim për Vaznin. Tafaj Qepa. Nuk ka përmbajtëshëm. Nuk ka përmbajtëshëm këj volejbolist që shuton me të majtën e ti. Janë pa dëshim duken si prellat e ti dhe pa përbavushme e skuadën kundërshtare. Gushtohet avantazhi i Vaznis në 8-6.
Raul Sablici në shërbim për Partizanin. Dhoshi për Dube. E mes mundit facet kanadezi Vaznisë. Kishte disa shenja pozitive edhe në setin e parë, me pas se disa topa ju bukuan në rjetë. Kishte një veprim i zuar e tij i fort. I dha pikën në 9 Vaznisë. Por e shpërdorën Kalani me këtë shërbim të gabuar. Osman Çepa, vëlibuisti i Partizanit në shërbim. Çepa, Pato, Jukni, një të tukë në rashketa. Mënim perfekt. Një vijën e parë. Dhoshi rashketa që funksionë një, njërë që të mënim. Kanadezi Vaznisë në rosë Dube. Shpërdorën të shërbim. Kujtët në fakt më tepër nga këtë voleybolist në lojën në 10 në fund. Po haqë në shërbime, se shërbimet janë elementin për shtanë në i favorëshën, po ja që ndodhin edhe këto, ndodhin të lloj gabime, si që ndodhin në këto moment edhe me brazilianin Leonardo Cardoso, që bëndë një të një. Nëse dope për brazilin rjetë, Cardoso e kaloi jashtë vjeve i kufizuese. 11-8 për Vaznin, vazhdon rezultati. Rashketa në shërbim. Loshi! Ka pretur rjetën numër 10 i Partizanit Zeglan Demuça. Pika 12 për Vaznin dhe 8 Partizani Serishni, dy një rashketa në shërbim në rrim të Partizani në loj. Është Klajdi Hoxha, largohet braziliani Leonardo Cardoso. Me siguri për ndonjë qetësim të momentit, kështu e kishë dhënë edhe tekniku Tomori, që do të rikthej pa tjetër në fushë, sepse është në pikat e forta të skuadrës. Se ka vini, është rashketa. Rashketa që shënon drejt për drejt nga shërbimi. 13 Vaznia, 8 Partizani. Tjetër pushim i kërkuar nga trajneri i të kuqve Ylli Tomori. Kërkon blokun nga kolegët e ti për të orientuar skuadrën në një rjeshtim apo në një taktik tjetër në mënyrë që të frenoj ecurinë e Vaznisë, ecurinë pozitive të këtij seti të dytë që krason me shifra 13-8. Me sa duket skuadra shkodrane ka vendosur që këtë set ta bëj pronte saj për të baraspeshuar shifrat dhe për të rihapur takimin, por do të presim gjyqtari ndeshjes i bën me dije Partizanit që i ka konsumuar të dy pushimet. Gjyqtari i fushës Roland Mujo, Gjithmir dhe Shketa në shërbim për Vaznin. Partizani në këtë shërbim. Bukur dobe ka topin e parë dhe Çafarena! Triumfon dhe i muri dyshë me Delion dhe Cardoson. 14 Vaznia, 8 Partizani. Gjithmir Reshketa. Në shërbim për Vaznin. Kërkojmë punojnë se të terenjeve sportive Pezi Bajri, punojnë si palatet të sportit që normalizon gjithë shka, nështë atë nga djersitja
në fush e voleybolistëve. Për të mos i pinguar në lojën e tyre, kalon topi i Reshketës me veçurësi sulmi për Partizanin. Mbahet në lojë nga Dobi, pastaj Safarena sulmi për Partizanin që vjet i lirë atje. Ta ekzekutoi brazilianin Francisco Souza, duke shënuar pikën e 9 për Partizanin ndaj 14 të Vaznis. Për Safarene e zhvokon blokon dysht e Partizanit me shumë sukses dhe kjo aksion i Vaznis. 15 Vaznia, 9 Partizani, shërbimi për Kletis Loshin. Sablici, Raul Sablici, vërbëlisti i Partizanit që shënon pikën e 10 për Partizanin ndaj 15 të Vaznis. E ndrim tek Partizani, largohet numri 14 e Hoxha. Në lojë braziliani Leonardo Cardoso. Deliu me shërbim për Partizanin. Gabon Partizani, 16 Vaznia, 10 Partizani. Kapiteni Kuqi Blu Nikolin Çafarena në shërbim për Vazni. Deliu funksionon bukur kombinimi i Partizanit. Voza shënon. Një vetë Voza është në shërbim për Partizanin. Dube Loshi për kanadezën e Vaznis. Topi vazhdon të jetë në lojë. Partizanin që shvetzan ku pritet që pika të shënojë nga Vaznia, ndodhe kundër ta. Del fitues në 10 qepa, 12 Partizani, 16 Vaznia. Suoza në shërbim për Partizani. Kap topin e parë Çafarena, Dhoshit i për Dobe. Ka kaluar jashtë vijave kufizuese në 10 Dobe, pika 13 për Partizanin. Ngushtohet avantazhi i Vaznis. Tashmë vjen pushimi. Vjen pushimi i kërkuar nga trajneri Kuqi Blu, Artan Kalaja. Vaznia është përdoroj mundësin për ta mbajtur në fuqi distancën e diferencën për disa pikësh, përsi është në avantaj, për të shmërë shkushtuar avantajin në 3 pikë, 16 me 13, dhe Kalaja e kërkon që nga skuadra që të mos të lëroj më. Topi do tjetë për Partizanin me brazilianin Francisco Souza. Kërkoj një përgjatën e Partizanit, një karakteristik të saj skuadre që i gjithë stoli i të kuqve duat roket vazhdimisht në banë gjallë mbështetjen për skuadrën e ti
Dhe në fundit Gaube. Gaube, pasi ati gabimit më parëshim tashme, korrigjon gabimin e ti, finon pikën e 17, për Vazdin ndaj 13 e Partizanit, ardit Taflaj në shërbim për skuadrën Kuçë dhe Blu dhe shënë. Ja, pik, ja, të ndëruar shikues, është një gjest për të vërsuar. Trajneri i Partizanit, Ylli Domori, sinjalizon se topi ishte brenda, dhe pse gjyqtari i Kullës, Enea Dusha, për momentin sinjalizoi pik për Partizanin, pra duke quajtur konsideruar topin jashtë vijave kufizuese. Ylli Domori sinjalizon arbitrin se ishte brenda vijave kufizuese, një gjest për të marrë shembull. Ashtu si që ishte të kdesha vëllibot në një moment kur trajneri Vaznisë Nora Deda bërë të njëtën gjë, kur Partizani kërkoj një pik dhe për një top të kaj natyre dhe edhe ajo finalizoj. Pra dy shembe i konkret, Nora Deda për Vaznin, për Femra dhe Ylli Domori për Partizani që pasërën fair play, shërbim për Partizani. Ishte Juk, një Loshi dhe Liu dhe Shetan. Diferenca, diferenca e elementit e huaj dominon është Francisco, brazilianë Francisco Souza, i pa përmbajtën në të vëditje. 18 Vaznia, 15 Partizani, në shërbim me Raul Sablici. Partizani, një majtë e ti e forë, që Farina ka topin e parë, Loshi për Dobe. Katër takime, nuk arrin të kaloj topin. Përstëri, Raul Sablici për Partizani. Vazhdon mbështetja e stolit të Partizanit me brorritje dhe duratrokitje. Shpërdoron Sablici, largohet me njerë nga fusha nga tekniku të mori, i cili e zëvën dëson me Zhenglan Muqen. Gilman Talani në shërbim për Vaznin. Dhe Liu, topin në blokën Shkodran, Suoza, pika 17 për Partizanin, ndaj 19 e Vaznis, mbushtohet në 2 pik diferenc, avantajë i Vaznis, pra një set për të rivalitet, për të emocione, ku në vazhdimësi të pikve, do të hasim ndoshta me momente edhe më dramatike. Topin loj për Partizanin Qepa, Qafarena, Loshi për Dobe, që shënon, shënon Dobe. Falenderon edhe pasuesin Loshi për atë top të dhënë në adres të ti, 20 Vaznia, 17 Partizani, kanadezi Andrej Dube, në shëbim për Vaznin, kërkohet që të mos të shpërdoroj të shërbim, që është një moment shumë i vlefshëm se Vaznia ta administroj këtë set që po u lehec në pike varash. Dube fort të shërbim dhe Liu Qepa, i jashtë zakon që në Qepa sa e është faqe në atë pozicion, a i godet fort të dhe në pje punti të reagoj Vaznis. 20-18 shërbimi për Partizanin me brazilianin Leonardo Cardoso. Gabon, shumë gabime nga të dyja skuadrat në shërbime. 21 Vaznia, 18 Partizani. Nuk kam pushime Partizani për të shfrytzuar, i ka konsumuar të dy. Nësa duke të Vaznia ka një të tjilë, për të shfrytzuar Kalaja. Gabon, Cardoso, momentin më fatal
rezultatit kur Vaznia është me e thevon avantazhin 22-18 dhe duket se do të kemi fitues Vaznin në këtë set. Për të barazkëshuar, por të parën e ka fituar Partizani. Cepa, Deliu. Dhe Shonon Soza. Braziliani i Partizanit. 22-19 rezultatin e favor të Vaznis në setin e dytë. Ndrim të Partizani. Largohet Shllaku. Në loj Bledi Rama. Ja të bëgjuar. Dhe për pak momente nga skuadra në Safire. Rama. Farena, Loshi, për shtri, për që Farena se shënon. Kjo është loja Vazni se duke të tashme. Ka ardhur në momentin më të mirë të saj, pikish në ka dhe një pushim kërkon në pyet Kalaja, por nuk kërkon ta marrë tashme. 23-19 për Vaznin. Vaznia fare pranë fitores së setit të dytë për të barazuar rezultatin, kur seti i parë është fituar nga Partizani 25-20. Bledis Vlloshi në shërbim. Deliu. Bukur Vlloshi. Taflaj për Talanin. Përsëri Deliu dhe kënën e majta e Sabliçit. Vaznia nuk përfitoj që të mbyllte me pikë të aksion, ku kështë topi në zëtërin. 23-20 për Vaznin. Në shërbim muaren Deliu për Partizanin. Shërbimi Deliu. Kafarena ka topin e parë, Dhoshi për Talanin. Duhet të shfrytëzoj me mirë nga Ulu, gabon, gabon Partizani dhe Çafarena. Pika e 24 për Vaznin, gabon Partizani, 24 Vaznia, 20 Partizani. Edhe një pikë dhe Vaznia duhet jetë fituese. Është fituese në është, nëse është në. Kapiteni Çafarena ka në dorë fatin në këtij seti, shërbimi i tij me i fortë në shërbim, shumë të shmërsh për Partizanin. Çepa nuk përballohet në sulm. Merr topin Partizani dhe pikë 24 Vaznia 21 Partizani që ka shërbimin me brazilianin Francisco Suoza. Një gabim i Partizanit dhe Vaznia fiton setin. Të shikojmë shërbimin e Suozës. Shërbim me kërcimi i tij. Pret mjaft mirë Jukni, Vloshi për Dube. Dhe fiton Vaznia me rezultatin 25-21. Fiton Vaznia setin e dytë dhe barazpeshohen shifrat në 1-1. Paka shumë dhe këtë set e rrëth 30 minutash, tashme ndrohen fushat, kemi barazim pra në shifrat, 1-1, set i parë fituar nga Partizani me rezultatin 25-20, kundër përgjigjes Vaznia me shifrat 25-21, barazim në shifra 1-1 dhe me mirë kuptimin e shikuesve tanë të shumë të nderuar që po na ndjekin brenda dhe jashtë Shqipërisë, shkëputemi për pak momente nga transmetimi drejt për drejt dhe do të rikthehemi shumë shpejt, do të rikthehemi në transmetimin e kësaj ndeshje shumë emocionuese, Vaznia dhe Partizani. Mos u largoni. Barazim në shifra, Vaznia 1, Partizani 1. Kaloi përsëri, ka shumë emocione në këtë ndeshje, do të ndiqni shumë shpejt përsëri në rilidhjen e dytë të kësaj të këtij transmetimi të drejtë për drejtë ndeshjes Vaznia Partizani në voleybol për meshkuj. Shkëputemi për pak momente.